Përshëndetje nxënës të dashur. Sot në lëndën e matematikës do të zhvillojmë njësinë mësimore trapezi. Faqe 82. Të dashur nxënës, fillimisht paraqesim një katërkëndësh. Tek ky katërkëndësh caktojmë kulmet. Ju e dini që kulmet duhet të shënohen me shkronja të mëdha të alfabetit. Ky katërkëndësh ka vetëm dy brinj paralele. Andaj edhe figura të cilën ju po e shihni tani është trapezi. E përsërisim, katërkëndëshi që ka vetëm dy brinjë paralele quhet trapez. Po ashtu në figurë vërejmë se brinjët AB dhe brinjët CD të katërkëndëshit të dhënë janë paralele. Ndërsa, si përfaqja brenda e trapezit quhet si përfaqe trapeze. Në trapez vërejmë kulmet, të cilat janë kulmi A, B, C dhe D. Ndërsa segmentet A, B, B, C, C, D dhe D, A quhen brinjë të trapezit. Kemi këndet e brendshme të trapezit, të cilat janë të paraqitura me ngjyrë të zezë. Brinjët AB dhe brinjët CD quhen bazat të trapezit, kurse brinjët AD dhe brinjët BC quhen krah të trapezit ABCD. Varësisht nga këndet, krahët e trapezit dhe brinjët e trapezit, dallojmë trapezin brinjë ndryshëm. Trapezin të cilin po e shihni pra është brinjë ndryshëm, sepse i ka të gjitha brinjët e ndryshëm. Në figurën tjetër po e shihni një trapez këndrejt. Quhet trapez këndrejt sepse i ka dy këndet të drejta. Pra, trapezi i cili ka dy kënde të drejta, këndet të cilat janë të paraqitura me ngjyrë të gjelbërt, janë këndet të drejta. Andaj edhe quhet trapez kënd drejt. Tani po e shohim trapezin barakrahësh. Trapezi i cili ka krahët e barabartë quhet trapez barakrahësh. Të dashur nxënës, për detyr shtëpie, keni për të vizatuar trapezin këndë drejt, trapezin brinjë ndryshëm dhe trapezin barakrahësh. Të dashur nxënës, ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne do të takohemi sërish në njësinë e radhës. Deri në takimin ton të ardhshëm, mirëmbetshi.